Mark, I'm mal saksoni koli. Më të puth gjo jo, me zërë, qeni. E ma kujtet ashtë kur tha një madhë sharrin. Shka bojnë marrë me kitë njeri? Edhe pak, ha? E tash! Veç këti i thua artist, Halil, disa kolegë këtu, sërëm në oksigen, po veç që se dush më bosho, ja, ja, viç vetë ma qëta eski. Ti thua të artist, jeni hapër. Bravo, Halil. Përndejtë shumë. Që që kjo është? Halil, përvesë e regjia, a vërte që ekipi Chessmen X. A mundu shë? Po se më ka pas pia e mundu herë, ma herët. Une, veç diçka dim ju tregu, që Halili vjen në emision live edhe shkon të shpia dhe këqyr live apet. Do më thonë, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 gjenazë, ka 3,180 euro, do e si jam e në qepë. Më falnit, atë ju bëjnë ftyrë tonë dhe sajnë i gjasë e gërdit në këtë desnë. A i shkon na i pare shpiste ame që e komu pjetë në oksigena ju? Po, është një farë sigurin. Si punëtore oksigenit. Publik, falni. Halil, a kina i dëshirë muzikore? Na i insert?